Tregtarët e tregut industrial të Vlorës po përballen me pasiguri dhe vështirësi pas kërkesës së bashkisë për lirimin e ambienteve, ku prej shumë vitesh ushtrojnë aktivitetin e tyre në qendër të qytetit. Hapësira pritet të nënshtrohet një projekt rihabilitues, ndërsa qindra biznese janë vënë përballë nevojës për të zhvendosur në një kohë të shkurtër. Edhe këtë të martë, një pjesë e tregtarëve ndodheshin në bizneset e tyre, duke sistemuar mallrat dhe duke u përgatitur për largimin. Disa prej tyre i kanë ambientet me qera, ndërsa të tjerë thonë se kanë investuar prej vitesh në aktivitetin që zhvillojnë aty. Ata shprehen se ende nuk kanë marrë një zgjidhje konkrete për vendosje në një tjetër hapësirë dhe kundërshtojnë zhvendosje në tregun e shumicës, duke argumentuar se është shumë larg dhe do të ulte ndjeshëm numrin e klientëve. Një pjesë e tregtarëve kanë ulur tashmë qepenat, ndërsa të tjerë thonë se po penalizohen padrejtisht, pavarësisht se janë të pajisur me licenca të rregullta. Sipas tyre, situata është rënduar edhe më shumë për shkak të kufizimeve nga policia, e cila sipas tregtarëve nuk lejon qytetarët të hyjnë në treg për blerje. S'na kanë dhënë asgjë. S'ka zgjidhje. Jo. Sot keni dalë, keni hapur dyqanin e tuaj. Ne kemi hapur, s'ka klienta. Çfarë do të kërkoni nga institucionet, nga bashkia, çfarë duhet të bëjë? Po, se ditë filloj pra puna. Po një pjesë e tregtarëve ku kanë shkuar? Ku kanë mbyllur? Po i kanë mbyllur dyqanin dhe janë shkatërruar çdo gjë këtu. Këta e kanë bllokuar rrugën në të tëra anët edhe nuk kanë ku të vënë tregtarët. Tani mirë këto që u prishën, po dyqanet nuk kanë arsye të na penalizojnë neve. Ne punojmë, jemi me licencë, me të tëra rregullat. Dhe shteti fat hedh në rrugë. Për qindën e sekondit na nxorin rrugë. Shiko tani si na i ka bërë, shiko babzi. Qa të themi ne tani? Jo, do ta mbyllim dyqanin? Ne nuk e mbyllim dyqanin, ne do ta mbajmë hapur, nuk ka shans ta mbyllim. Ne këtë punë kemi, s'kemi ku të vemi. Ju kanë thënë për ta mbyllur? Na thonë për ta mbyllur dhe vinë policia ditë për ditë, që s'kan asnjë të drejtë. Se ne jemi me licencë, kemi vite që pagojmë licencë këtu. Ju kanë thënë për të shkuar të tregu i shumicës? Jo, ne nuk jemi ushqimore, ne jemi me dyqan rrobash, jemi konfeksione. Kështu që këtu s'kan asnjë gjë nuk kanë thënë. Gënjej. Ne do rrim këtu, nuk lëvizim, nuk e di çfarë do bëjmë, se di çfarë do bëjmë. Shteti e di, ai na kanë dorë. Tallen me neve. Na ka dhënë bashkia. Asnjë zgjidhje. Jo. Po ku do të çoni mallin? Se dim ku do ta çojmë mallin. Do rrim këtu për momentin, të shikojmë pastaj si do procedohet, çfarë do bëjnë. Ka patur konsumator sot qytetar që kanë? Jo, nuk i lë policia të futen. Jo, nuk i lë. S'është tregu atë. S'kemi çfarë të bëjnë. Na kanë lënë mes rrugës, kaq ti të them, s'dim çfarë të themi më. Jemi në mëshirë të fatit. Nëse do të largoni që këtu ku do të shkoni? Po ku do vemi asgjë kundit, shikojmë të sistemohemi vetë, kështu që kryetari as na ka gjetur. Thotë ja u kam lënë në afatin, vendin në Jallit Nartës, kush do vi, vetë njëri. Nuk vjen. Jo. Çu do vim atje? Atje vetëm gomerët vën. Ju kanë dhënë zgjidhje? Vaj, në bashki asnjë lloj zgjidhje, asnjë gjë, neve gjithë ky mall ja ta shikoj zotëria gjithë këtë. Nuk dim ku ta çojmë. Morëm ata se unë i marr në për kinez, në për edhe në Greqi kam marr mall, kam 10 milion lek mall, se si do bëhet me këtë nuk e dim. Njëri zgjidhes të jep, dje në ulën qepeni me pajir, thanë që do funksionojnë dyqanet vetëm, bile i sigurua edhe njëri kishisen test, të minte të silte mallin këtu, gjysmë unë, gjysmë ai. Na mbyllën qepeni me zorë, s'na linin të futeshim qandej, ç'a të thotë? Sot e keni hapur? Jo, e kemi hapur që prem, po heqim mallin, po sistemojmë se s'dim ku t'i çojmë. Ja, urdhë tavolina i prem gjitha, janë gjitha gjëra me lek. 10 milion lek, depon andej plot me mall, nuk dim çfarë të bëjmë të keqen vllai. Qytetar nuk ka patur sot. Jo, po nuk të lënë të rrugë, të kënë atje në postë blok, s'të lënë atje. Ja, kështu do funksionoj, kështu na thanë, kështu themi. Po ku do shkoni? Asnjë vend. Unë për veten time flas kështu, unë kam fëmijët janë në shkollë, me qira e kam dyqanin, nuk di ç'a të bëj. Kam 10 milionë ca lek mall, më vjen mendja vërdall nuk di ç'a të bëj. Ku ta çoni mallin? Në punë, ku ta çoj? Do ta paketoj, kur i vi sezoni do i çoj tezga atje tek marina, po që se mi merr në një, se unë për veten time se bëj dot këtu më. Ja kjo është gjendja këtu. Nuk dim ç'a bëj. Jemi shumë të mërzditur për zotin, jemi shumë të mërzditur. Se është çështje leku të keqen, dhe nuk dim ku t'i çojmë. Kur i morim mblidhem, sa e sistemuam dyqanin e bëm kështu, një na dhan tani se dim. Gjithë do të gjë vlla se më ka hequr, më ka mbyllur qepenat edhe kaq. S'kam çfarë zgjidhje ti bëjmë. Zgjidhjen e di partia. Kishit mall shumë? Ja, futu në për magazina shikoj. Plotësh. Çfarë do bëj? Shteti i di, ne. S'kemi gjë në dorë.
Pse nuk shkoni te tregu industrial? Ju kanë thënë aty te tregu Shëndetit? S'ka hapësira atje. Atje në Balt nuk mund punohet. Ka bërë treg, po të bëj tregun, jemi dakord vemi. Le të vëri kontener atje, edhe ti paguajmë me qirat, të vemi të punojmë. Kaq. Ndërkohë një tjetër shqetësim i ngritur nga tregtarët dhe banorët e zonës lidhet me venturinat dhe gjendjen e rënduar të ambientit pas largimit të disa bizneseve. Në zonë janë lënë mbetje të shumta sikundër ndiqni nga pamjet, të cilat nuk janë pastruar, duke krijuar kështu problemi higjieno-sanitar dhe një pamje të rënduar në një nga zonat kryesore të qytetit. Po plera çiko. Ti kanë edhe dhe fëmijët këpucët në ndeja, atje shiko që bëjnë. Që bëjnë dhe gjitonët tash i këta që s'kanë kulturë, marin edhin plerat aty. Kush po i ka hedhur këtu? Po ja, Qiraxhin s'kanë faj, pse këta do t'i ngrënë? Ja, të gjitha ato të Qiraxhinjve janë, të dyqaneve. Po të vinë t'i pastrojnë në djalë, u buqa me t'i për një makinë me karo. Ka minj po. Minj, sa unë, për kokën tuaj po gënjej more se u kam nipër. Kaq or kaq. Në rrezik jeni. Shumë në rrezik jo pak, se lë do derën hapur, ne kam shpinë aty unë. Nuk e lë do derën hapur, rinusja që shet aty, se po ta për sportën, futet ai sa unë, stja, është i ngopo si unë. Tregtarët i bëjnë thirrje Bashkisë së Vlorës të ndërhyjë sa më shpejt për pastrimin e hapësirës dhe për të gjetur një zgjidhje të pranueshme për bizneset që preken nga projekti riabilitues. Ata kërkojnë dialog dhe mbështetje me argumentin se shumë familje sigurojnë jetesën pikërisht nga aktiviteti në këtë treg.